Reshjet e shiut të cilat janë prezente disa ditë me radhë në Tetov dhe Rrethin vazhdojnë të mbajnë ankth banorët për vërshime eventuale të lumenjeve. Niveli i ujit në lumenj sipas njësisë rajonale në Tetov të qendrës për menaxhim me kriza ende është në masën e lejuar dhe nuk paraqet rrezik eventual. Nga kjo qendër vazhdojnë të theksojnë se qytetarët mund të jenë të qetë sepse situata është në kontroll dhe nuk ka rrezik për vërshime të ujrave të lumenjeve që janë në këtë rajon. Momentalisht niveli lumenjeve në Pollok duke filluar nga Gosivari deri në rrjedhën e Vardarit në komunën e Jegunocit është në masën 103 që nuk paraqet rrezik. Rrezik është nëse kjo masë kalon mbi 210 e më lart. Deri më tash gjendja është stabile lumenjeve edhe përkundër rreshjeve të shumta në rajonin e Pollokut, njoftuan kujdestarët në qendrën për menaxhim për kriza. Niveli i ujit të lumenjeve shkumbin, Poroj dhe Vardar, sipas kësaj qendre, për momentin nuk paraqet rrezik për popullatën e këtij rajoni, ndërsa eventualisht nëse ka rrezik do të ketë informata në kohë. Në ndërkohë, më rrezik gjithnjë gjatë kësaj periudhe është pjesa e komunës së Jegunocit, sipasojë rritjes së nivelit të ujit të lumit Vardar. Nga kjo komunë njoftojnë se nuk ka rrezik për momentin dhe shumë shpejt do të fillojë të pastrohet shtrati i lumit në këtë pjesë të Pollokut.